Përshëndetje. Kur patëm definuar materien, thamë se materia është gjithçka që ekziston në natyrë, që zëvëllim dhe ka mas. Mirë po ky formulim është shumë i përgjithësuar, atëherë kemi përmendur substancat si forma konkrete të materies. Elementet janë substancat më të thjeshta, ndërsa komponimet janë substancat të përbëra. Elementet në fakt janë atomet, të cilat ne i radhisim në tabelën e sistemit periodik të elementeve, pra këto janë bloqe ndërtuese të materjes. Ndërsa komponimet përbëhen prej dy e më tepër elementeve kimike. Si shembull do të marrim këto substanca: sheqerin, bakrin, klorurin natriumit, sulfurin dhe ujin. Si substanca të thjeshta janë bakri dhe sulfuri, ndërsa substancat e përbëra janë sheqeri, klorurin natriumit dhe uji. Për bakrin, masën atomike relative të tij e gjejmë në sistemin periodik të elementeve dhe është 63 prej si 54, ndërsa për sulfurin, masa atomike relative e tij është 32. Ndërsa masa molekulare relative e sheqerit është 342, ndërsa për klorurin e natriumit është 58 prej si 45, dhe për ujin është 18. Pra, këtu i kemi mbledh masat atomike relative të elementeve që i përbëjmë këto komponime. Pra, masa atomike relative e elementeve, gjithsesi masa molekulare relative e komponimeve, nuk ka njësi. Atëherë, një mol i çfarëdo elementi kimik paraqet masën në gram, numerikisht të barabartë me masën atomike relative të tij. Kjo masë quhet masë molare dhe shënohet me m dhe për njësi ka gram për mol. Dhe në mënyrë të përgjithësuar mund të shkruajmë masa molare e një elementi x është e barabartë me masën atomike relative të tij që për gram për njësi ka gram hyrë për mol. Për neve tani, masa molare për shembull e bakrit është e barabartë me masën atomike relative të bakrit, gram hyrë për mol, dhe masa molare e bakrit është e barabartë me 63 prej 54 gram hyrë për mol. Kjo vlen edhe për molekulat, se masa molare e një mol molekule, ta marrë për shembull klorur natriumi, është e barabartë me masën molekulare relative të saj dhe njësi në gram pi për mol. Pra, masa molare e një mol molekula klorur natriumi është e barabartë me 58 prej 45 gram fyë për mol. Me fjallë tjera, vetëm se masës atomike relative e është të njësien gram pi për mol, qoftë ajo substancë e thjeshtë apo qoftë substancë e përbërë. Pra, masa molare e një mol molekule sheqer do tjetë 340 gram për mol, masa e një mol atome bakë do tjetë 63 prej 54 gram të ju për mol, gjithë mon pra do të shtojmë njësien gram të ju për mol. Molin ndryshe mund të definojmë edhe nga raporti në mes masës substancës dhe sasisë substancës. Dhe nga kjo rrjedh se n është e barabartë me raportin në mes masës substancës dhe masës molare të saj. Pra, kjo shprehje ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe kur bëjmë logaritjet në bazë të reakcioneve kimike, reakcioneve pra ose bëjmë logaritjen e reaktantëve ose produkteve të reakcionit kimik. Edhe tek këto vlen të përmendet se numri i atomeve, gjithsesi molekulave është te të gjitha rastet i njëjtë. Pra një mol i çfarëdo substance ka numër të njëjtë të grimcave. Ne për shembull praktikisht do të shohim te bakri. Pra, mirë, të shohim tani edhe në vazhdim se si është përgatitur një mol bakër.
Atëherë, njësoj kemi përgatitur dhe kemi peshuar nga një mol sheqer, një mol klorur të natriumit, një mol për shembull sulfur dhe një mol ujë.